6 familje që janë strehuar tek një godinë e braktisur pranë drejtorisë rajonale arsimore në Korçë janë duke rezikuar jetën e tyre për shkak se çatia e kësaj godine është duke u shembur. Ata jetojnë në kushte shumë të vështira, në mungesë të ujit të pishëm, të energjisë elektrike, të dyerve dhe dritareve, çka ka rënduar edhe gjendjen e tyre shëndetësore. Ambientet në të cilat prej 6 vitesh janë strehuar këto familje, dikur kanë funksionuar si zyra dhe sot nuk përmbushin as kushtet minimale për jetesë. Ata kërkojnë mbështetje nga bashkia e Korçës. Po zbje ja zbje brenda. A i është bërë nuk pare, të bjerë sot bjerë nesër. Po zuri internet, në bërë Covid të arë brenda. Kemi 6 vite që jetojmë këtu, me 8 fëmijë të sëmur me epilepsi. Neve këtu u bëmë sëmundje, u bëmë me azmë bronshit, si unë dhe fëmijët. Fëmijët më kanë marrë rrugët. I kam në shkollë, nuk shikojmë një dritë një televizor. Jemi pa dritë, a jemi pa ujë. Unë djallë kam pa i të të rojë. Po prej në koridor, as drita, as ujë, zdo një dritë këtë dhe një ujë, do në zërë poshtë, do në beje. Pa ujë, pa drita, e vëjtë mëshim ujë poshtë të bje. Qa të jaku mon, bje në jashtë, bje brenda, në këto janë, e këto të marë masë, bashkia, qeveria. Qëpër të ardhura keni? As dje, as asistencë, as pension, do të revit dhe pension. Nga ana tjetër, burime pranë bashkisë Korçë bëjnë me dije se godina në fjalë nuk është në pronësi të këtij institucioni, ndaj ajo nuk mund të ndërhyjë për përmirësimin e kushteve të jetesës së tyre. Po sipas të njëjtave burime, këtyre familjeve u është ofruar mundësia e përfitimit të bonusit të strehimit, e cila është refuzuar prej tyre për shkak të kushteve ekonomike në të cilat ndodhen.